Në këto ditë të vështira, kombit shqiptar nuk i mbetet gjë tjetër veç mobilizimit ushtarak të përgjithshëm për mbrojtjen e qendrës së tij. Kjo është thirrja e Jakup Krasniqit, zëdhënës si UÇK-s para gazetarëve. Krasniqi ka kërkuar ndërhyrjen e trupave ushtarake të NATO-s në tokë për të ndeshur me serbët. Duke komentuar takimin e sotëm, Rugova Milošević, Krasniqi u shpreh: "Ka mundësi që ai në mënyrë të dhënshme nga policia që gjëja pas ka marrë në mbrojtje të kërkon ndaljen e bombardimeve të NATO-s mbi qaqet dhe objeket serb, të cilën gjëja ka kërkuar për çdo të premte një 8-9 vite. Si duket, kërkesa që është bërë ose nga frika, ose nga presioni. Ai ka bërë një akt te për të ligë, se së mund të quajmë tjetër, përveç se një tradhti të lartë ndaj kombit dhe atëvelt. Dhe me paraqitjet e fundit e tia, i ka marrë vetit të drejten për të përfajsuar, jo më popullën shqiptar, për as vetë vetën, të drejten për të përfajsuar popullën shqiptar se ka pasur kur. Kjo opinionit të gjërë, dhe komtarë,